Çatı değil, yani gu dhe nuk e di. Çfarë moshe e kanë? Njëra është një, i kam i për 20, tjetra për 17. I kisës nuk e në të e kapë shkollë. Të kom frikon se, po mos janë në efektin e drogës, në efektin e... Se dhe burim pinë për ti, dhe burim. Qëfar pinë? Pinë, është, do të thamë, pinë, raki, alkohol. Burim të punën të barezat në spital. Po ndryshme, bazamente, më dhe pune, po, më dhe pune. Spital, se kemi arra ti punën. Që unë i pa punë, i ku atje në Francë, si ka hecë fare. Mine e kom vogël, tjetën e kom për gjartiqë. Ajo është, e kom në kopësht. Ka nik shpesh. Ka nik shpesh. Kë ke gjetur? Sa puna se i kom gjetur, kanë ardhë vetë. Kanë ardhë dhe kanë na shumë, kanë netë të shimë një ditë, ose një natë. Edhe me pretekë se jemi të shku, dhe në të dalë dhe dëvim prapë. Këto si kanë dalë, janë largus, kanë ardhë. Rinë me 5 ditë, me javë, me 10 ditë, ja, tani 10 ditë, sot 10 ditë, që kanë dalë nga shpia. Kemi qënë me shëqërinë, me shëqët. Ku? Tu festu, kemi qënë, jo në Tiranë, jo kemi qënë Durrës, jo kemi qënë ke Volga, nuk e di. Kom gju, përshpëriti, kom shgju shumë që kanë mani dhe me qera, paguini dhe me shoqet, me qera. Ta e si di si kënë të dhëmat me qera. Në këte vold ka fjalla, nuk e di. Se kush mi mërën, se kush mi jashu, nuk e di. Prostitucion, drogë, këto janë rruga që i shkatëroj. Këto kjo është e gjitha. Kërkoj, drejtësi nga shteti, kërkoj, ndim nga shteti, gjithë shka, kërkoj, ndim.